është absurde ta mendosh. Po fondet të rindërtimit, përdorimi i administratës publike, patronazhisë, të gjitha që u paguam me fondet e qeverisë u paguam. Patjetër, më patjetër nuk po flasim për ata, pra ata janë siç thua ti. Kalojmë pak ne madan? Po, ata janë siç thua ti, po janë në mandatin e tretë dhe janë ta plotësojnë. Po patjetër, po thosh, ora nuk të ndryrin njërinë këndvështrimin tënd. Po tendenca për të ndërtuar barazime. Për të thënë që këta janë tek qi, po të shohim se sa të qi janë opozita. Ose njerëzit afër opozitës, ose instrumentat e opozitës sa të fortë janë për të delegjitimuar një sistem. Një sistem zgjedhor dhe disa zgjedhje. Se si është njëri dhe tjetri, nuk kam se e them unë fare. E thonë njerëzit që votojnë. Si jam këtu as mercenar bedel fare. Jo, po për këta njerëz po kam vënë në pozitë. Po më gjë. Po ta flasim gjithë ditën. Edhe kur s'do ta thuash me zgjedhje të tjera. Më pas do t'ju dëgjojë të gjithë. Ore, tani un di që në 2017-ën dhe në 2013-ën janë shpërndarë në qarkun e Dibrës iPhone-a sa nuk ngeli këmb njeriu në qarkun tim pa iPhone. I shpërndan demonika kry. Ajo zonja që pat aty. Shpërndan të iPhone. Uh, të shpërndarë gjithë qarku i Dibrës u bëm iPhone. LSI-ja, kush më qan hallet e mia? Ilir Meta, LSI-ja. Tani budallëhemi ne. Po të mos tallemi tani me historinë. Po të mos tallemi. Po fal tani fal. Tani kjo që po them un, po the 184 bie këto që po them un? iPhone-i është 1000 euro. S'ka qen në Dibër Monika, ka qen Durrës. Ora nuk ka rëndsi ku ka qenë më. Ora nuk ka rëndsi fare ku ka qenë po. Ajo nuk ka rëndsi. Atëre ka ora ka bërë edhe pushteti. Ajo që thua ti nuk bie. Ajo që thua ti mund të jetë vërtet. Por nuk mund të krahasoj jo, me telefonin e Hajrit. Me telefonin e Hajrit. Uneze. Ti thot ti pak mos se nuk të shkon. Më thuash mund, jo pa mund fare. Jo pa mund, mirë, nuk pa mund. Janë të vërteta. Supozojmë se janë të vërteta. Po nuk mund të krahasohet me telefonin e Hajrit. Me telefonin e Hajrit. Për kritikën e Partisë Socialiste me nxirr çurbjen nga vendi 5 në vendin e 3. Unë po them një gjë, që në finale është mekanizmi. Ajo është manipulim. Mekanizmi që manipulon. Votat janë korruptuar. A me Bajrin, a me iPhone-in, nuk ka rëndsi vota ka iku nga këtu se ka marr iPhone-in ose nga këtu se ka marr revolën. Në finale vota iku. Ka relativizimin mes kampeve, sepse po flasim për korrupsion të ndryshëm, sepse ju me të drejtë ndoshta e quajtë në gjuhë popullore takat të ndryshëm financiar. E në këtë rast edhe inkriminim e nivele të ndryshme të impaktimit të botës së krimit në votë edhe në blerjen e votës. Jo, unë nuk mendoj Alba do jap di përgjigje që e kisha më herët si polemik me mikun tim. Unë nuk mendoj se dy partit kryesore, Partia Demokratike dhe ajo Socialiste, e kanë shumë të nevojshme të angazhohen që të blejnë pa fund vota. Unë kam bërë një statistikë. Në zgjedhjet e 2021-shit, Partia Socialiste i kanë tepruar, pra që nuk i kanë hyrë në punë për mandat, në gjithë Shqipërinë, 104.000 vota. 104.000 vota po, tepër. Po, ndërkohë që opozitës mbi 70.000. Pra që në Tiranë për shembull PS-ja kishte 22.000 që nuk i hynë punë, PD-ja 17.000 e kështu me radhë. Me tepricat nuk shën nga larg. Supozojmë se asnjëra prej kampeve nuk e shpreh këtë nevojën për të blerë. Pra jo, po them që ajo do që do të kishin kampet nesër nëse bëshin zgjedhjet sipas për llogaritës ajo që se keni marrë shifrat. Po, ajo që un mendoj se po flasim për Ilir Metën dhe Partinë e Lirisë, është kjo që partitë që kanë nevojë që dhe janë më të kujdesshme për të bler votën aty ku duhet për ta devijuar, jo bler domosdoshmërisht se ka dhënë influencash, janë partitë e vogla që tentojnë të jenë kingmaker. Nuk po përmend emra, besoj se i kuptoni të gjitha në mënyrë kirurgjikale kishte marr vota ai sa dueshim që me 34.000 vota. Se kemi një sistem që duhet të jesh deputet. Bra. Tani duhet të kesh dhe sistem, duhet të kesh dhe një skemë se si të ndërhysh në sistem. Kaq mori Balet Topi në 2013 se si prodhoi dot. Po, Ben Blushi mori edhe më shumë. Tani, pse un mendoj se sot me Metën dhe Berishën në ato kushte, opozita është më e favorizuar. Është më e favorizuar po, në kushtet e detyrimit të arrestit shtëpiak dhe qelis për zotin Meta. Kjo ishte ajo aksioma që unë do i kundërshtoja kolegut tim. Pra do të flisi për solidaritetin? Kam një teori, jo. Për të kundërshtuar impaktin të burgut? Jo. Për njerëzit që do të impresionohen nga këllë ndështimit? Jo. Prandaj më pëlqen se nuk është asnjëra prej këtyre. Shumë mirë. Është kjo tjetra. Njerëzit kanë përballë tre figura. Edi Rama, Sali Berishën, Ilir Meta. Janë si tre male. Mali me gropa, Iliri për shembull, mali i korabit
Se pas keni dhe tjetër, se mali di ka qef në fakt i tani dhe. Tani mali, mali i ndroqit Rama Kodra. Dhe shqiptarët mes tre maleve zgjedhin malin më të vogël. Edhe mbajnë kanë mbajtur Ramën deri më sot. Tani duke rënë dy malet e mëdhenj, ngelet vetëm mali Ram. Dhe për balti i Ramës do jetë Felavien, Agim Neshu, ambasador, i pa përfolur, i pa korruptuar, ftyre pas. Do jetë Tedi Blushi, i pa korruptuar, i pa. Ju po thoni do jetë që Berin shkuarja e Metës Sheli, dhe shkuarja e Zotit Berisha në rreth shtëpijet, e qliron skenën politike të opozitës dhe e pastron. Dhe kemi Adriatik Lapajn, dhe kemi Arlin Qorin, dhe kemi Endri Shabani, po kemi Pano Sokën, po kemi Agron Shehaj, po kemi këtë Dashehin, e këtë duashti. A ta pyesim ambasador në shumë, ambasador, a mos merë një frymë më lirisht, si shto Zotit Muqa, ju ka bërë ndërë në jetën dhe pasë e liberishëm? Ka një mekanizm në demokraci esenciali, a është votat popullit. A i njeri i cili merë 600.000 vota, nuk mund të ofrohesh ose të bëhesh ti një manekin e pushtetit të thohet nesër që të kam edhe unë të atje. Unë po them do keni votat e atyre, po do keni dhe votën time, që do them gjo, po tishte vetëm për Ilir Metën, unë nuk do e votoja Neshën. Por me që Ilir Meta e ka humbë zenithin e ti politik, unë do shkoj te Neshua. Pra ju, ambasador, mund merë një ca vota që me dinozaurët, me malet e mëdhenj, me lërim vënuar. Sa ti votoj populli është e vetëmja kriterë, nuk ka këta që bëjnë, që spaku ka ardhur me porosit Amerikanëve për pastruar atë pozicion politik, to janë pralla. To janë për të ta mbyllim një edhe mirë. Nuk e thash atë. E para. Nuk e thash. Shiko. Këtu ka e para njerëz se ka dy standarde që nuk funksionojnë në Amerikë. Nuk mban fare në Amerikë. Ja, do të dëgjojmë zotin, nëse ose do na ia përgjigjet vetë atë drejtim. Po. Në Amerikë për shembull, balanca e pushtetëve është perfekte. Funksionimi i gjykatave është perfekte. Dënohet nëse ka bërë gabim për korrupsion djali i presidentit në fuqi. Nuk bën presion nga foltorja e kongresit që të thosh ti që përmend emrin e vllajt tim, ti do e psosh fatin e Saljanisit edhe tjerëve, që janë kërcënime këto, e të tjera, a i Trumpi nuk i ka lënë gjë mangut aty në prokurorëve dhe gjyqtarëve atje. Tjetër është, edhe revolta e Metës, që ka dhe dy qasje. Nuk e kanë penalizuar në kohë zgjedhjes. Unë them që godasin të dy palët, se kjo funksionon. Kjo është drejtësia, ose në rastin e fshehjes sekretit, marrjen e dokumenteve nga shtëpia e bardh, vajtën të shtëpia e presidentit në fuqi, vajtën të rengji në Florida i Trumpit, dhe vajtën në mënyrë të barabartë. Po vajtën në mënyrë të barabartë.